Avokati Besart Logu është dënuar nga Gjykata e Posaçme për marrje ryshfeti pas hetimeve të kryera nga SPAK. Sipas akuzës, me 13 dhjetor të vitit të kaluar, ai i ka marrë klientit të tij, Salvatore Castorina, shumën prej 8000 eurosh, me premtimin se do të ndikonte tek prokurori për të siguruar lirimin e tij nga burgu. Paratë iu dorëzuan avokatit përmes një agjenti të infiltruar, duke bërë të mundur kapjen e tij në flagrancë gjatë veprimeve hetimore. Dënimi me burg prej 2 vitesh është konvertuar në 2 vite e 8 muaj për shërbim prove, ndërsa Logut i është ndaluar ushtrimi i profesionit të avokatit për një periudhë 9 mujore. Sipas SPAK, ky rast tregon qartë mënyrën se si ndikimi i paligjshëm mbi drejtësinë mund të kërcënojë integritetin e sistemit gjyqësor. Salvatore Castorina, klienti i Logut, ishte arrestuar me akuzën për vepra penale, krijimi i skemave mashtrues, lidhur me tatimet mbi vlerën e shtuar, kryer në bashkëpunim dhe fshehje të ardhurave dhe falsifikimi i vulave, stampave ose formularëve, gjithashtu kryer në bashkëpunim. SPAK nënvizon se veprimet e grupit kriminal dhe ndërhyrjet e avokatit përbëjnë një rrezik serioz për përfundimin e drejtësisë dhe për besimin e qytetarëve tek institucionet. Hetimet dhe ky dënim vijnë në një kohë kur SPAK po forcon kontrollet ndaj ryshfetit dhe çdo forme ndikimi të paligjshëm mbi vendimet gjyqësore, duke synuar mbrojtjen e ligjit dhe ndëshkimin e veprimtarive që cënojnë integritetin e sistemit gjyqësor.